Nëse tek socialistët tashmë është tue se zyrtare emri Majlinda Angonit si kandidate e parti socialiste për shkodrën, kampi i djath duke të sejëto në ujrat të turbulta. Të ndar tashmë në dy kampe, të djathët endë nuk kanë emrat konkret zyrtar për garen e gjash marsit dhe duken në një situat kalkulimesh. Burime pra në grupit të rrithëm e limit partiz demokratike, bëjnë me dje se gjasht janë emrat që do të propozohen në garen e brondshme, rëtë shë shkodra, mëson se emrat që do të hynë në garën e brendshme janë kryetari aktuale e Bashkisë së Shkodrës, Voltana Ademi, ish kryetari i Bashkisë Lorenz Luka, ish deputeti Astrid Bushati, nën kryetaria e PD-s Shkodër Irena Shastani, nën kryetari i Bashkisë Shkodër Ardi Çulibyli, si dhe ish zëvendës ministri i shëndetësisë Bars Fahia, i cili vjen në këtë garë me stofin e deputetit më të votuar në zgjedhjet e 25 prillit në qarkun në e Shkodrës. Ndërkohë sa i takon pd zyrtare duket se situata nuk është as pak e qetë. Si pas burimeve nga Sahelia Blu, mësohet se as një nga deputetet aktual nuk kanë pranuar të eqin dorë nga mandati për të garuar për shkodrën, dërko që emrat që përfliten janë ato të kryetarit të degës partiz demokratike, Gjevdet Amuli, ish kryetarit të kshilit bashkjak Gjemal Bushati, si dhe ish deputetes, Izmira Olqinaku, që përfliten si emra potencial për të garuar në nësiglën e partiz demokratike të shkodrës. Me to, në kampin opozitarë, duket se fundi i muajit janar do të jetë edhe momenti final për t'u njohur me emra që do të garojnë, duke sjell dy emra në garë brenda së njëjtës familje, që për herë të parë garojnë të ndar për të fituar betejën për Shkodrën.